Hadi bakalım. Hadi mirë Roma, mirë se jeli. Se gjetëm. Mirë Roma, mirë se jeli. Këtë vjen nga vendi Hasan Prishtines. Hajde. Që ke na dom... Që atje dikun po. Duhë ndrenica, originën e ka post, po locet, po juve janë, shti vushtri, sa që është? Po, që është të thore. Falenderit shumë. Mirë se jeli, ja. Shumë mirë, falenderit shumë. Qa i ke putë, më shtetë, no. Den kry mirë. Qka, kimi thonë, babjek, se më tha, kimi thonë, diqka mi lajmë zike, sonte direkt. Tha po kam qef me qenë. Me shumë knasë. Prezent. Jo, une do ja tham ato që ka tha këtë. Nëse treguhet, une ka marrë me ta urua, nëse jem gjallë. Po, ma ki desve që... Qka, të kimi thumë mëse po si këta, qka? Po, normal. Se nëse ja ban si këta, s'po bojmë lafë ma gatë kur që. Falenderit shumë. E para e dyta. Nëse ti s'mendon për që ta thmi tu të mirën, të atëherës më është me mëndu asë... Për fëmijë tonë, asë për kërë. Asë për kërë. Se tritë nga dollën, nga hopën, nga shkuën, e nga pletë që me po. Kërë që? Unë... Kë është një shgënim pe gjitha... Unë... Në detë në foltore, ku mëndu të njerëzë si kur te, edhe besoj që e ku më thonë një lafë me fundin e barkut, e të nështëta nuk umë keni e për ta përseres që a këmë thonë. Ka marrë dita që fmit tonë që se vazhdojnë atë qështu mi bo keqë Kosovës, kur desëm, vend lullev të vorri kanë me napru bagla. Ja, së të këmë një, po shumë fjale mirë, shumë fjale vërtet, se pasha zotin nuk i kemë mirë, nuk i kemë ta heqë. Gjumë, apo të përqenë për vjetë njëme në parlament që për përdurin? Gjumë në parlament ta që për flasin? Ka që të ti e hajë, ti e hajë, ti e shpiro? Jo, nuk po më pëlqenë se s'ka nevoj na qure, në dy fjallë. Pe që i moj menune, fiset kërë në konë në përvoda, ka pas nga tresa. Ta shobon partit, prap qashtu. Edhe s'kem nevoj na më merë me... Duhët më merë me tarëmën edhe me jullon ty në trive dhe qka na. Falenderit shumë. Jo me ishala... Ti kje sukses, nëse jëmë gjallë, nëse kje sukses kë marrë me ta urujën, po i këmë një tre djemë, ka në vend të marrë. A, valaj, përsi që ta... Veç, une pëta dhonë një premtim tjetër, para televizionit, në qoftë se ti je i knoqën me mu, edhe ma ban një telefon, une vite ti, une të vizitoj nodë tane, në shpinë tane, po në qoftë se baj bërlagë, thuj sa drisë me morë që gjaj e na orë dhe më shilë maderën. Dhe më thonë vetë e pranoj gjykimin, po veç po të thami diçka që nuk e koriti as amanetin tanë, as amanetin e babes tamë që e kam në atë botë, as nonën që e kam gjdukne, dhe tjesh i bindur që 20 vjetë kam mëndu të vorët e njerëzve. Sari më shku të vorë e Adem Jasharit, gjithmonë kam thonë vetë me veti, mëse këmbona i marrë që unë smeritoj marrë dhe s'te vurri i dëvramve. Shqy që do të mundua me thash shumë mirë, që se punoj për Kosovë, si kur për 4 qikat e mija, vështira me gabu. E shala të rrënë, zote. Do të biti të rrënë. Jo veshpy, po marrë shqiptartë. Jo apeloj, afranu në zvete, mëso grindëni, në kofë nevoja me të një muë, do të me të një muë dhe me të qumanalt, jo me... me të ullë dhe me mundu me të zhdukë. A këtu të në ashtë ka shkanë qashtu, po i shalan ashtë ta vedisohme dhe jurinia shtini që të fjallë në kryje, se une këmë përjetu vëllaj gjithë qka. Se falë ndërë. Jëmë trenarë që fëmini këmë të mirë, se këmë punu e për ta spishtat dhe gjashtën dhe në të dhe dytën zvizat këmë punu e. Një marë këtu në 83-të një punësue, i kam fëmin, e shala fëmija e tyne, veç 50% bohën të mirë, si kur të mitë. Falenderit, shumë zëtë të rrë. E, që, jo, shabon një apel, tre shqiptarëve ka janë. Më afru në zvete, mës më grindë, mës më rrejë, mës më vra, në bilhen, vëhën e publike, si kur këto. Që, po,
Ja u bi pak fjallin edhe son të ikim prezent, është Arjeta Dervishi që i ka pru